Po, përshëndetje. Unë e thash dhe më herët, por çfarë po ndodh, sepse është hera parë dhe pa dëgjuar që mediat mos lejohen të futen në një vend numërimi të votave. Domethënë, nëse nuk bëhen në praninë të mediave, në praninë të kujt do bëhen? Sigurisht, edhe në praninë të vëzhguesve të partive, po mediat përfaqësojnë interesin e opinionit publik më gjerë se sa vetëm partive. Më thuaj ema. Në fakt të këtu në këza zënë nëmër 39, ku ndodhen pra kutitën e votimit të njësis nëmër 9 në Tiran, mediat nuk janë lejuar pra prej disa orës tashmë, por edhe një piesë e vëzhguesve nuk po lejojnë për të futur. Në fakt ata ankohen dhe dëshirojnë që ta bëjnë publike pra... Dhe sa po ne nisëm raportimin, na lejuan tashmë të futen po shumë mirë, letë themi që dikush në KQZ e dëgjoi këtë, ju lejuan, mori në telefon dhe tha mos lini nam dhe të mos lini media të futen. Bajni kamera ndezur, le ta filmojmë këtë moment të futjes tuaj. Se më mirë t'japin një arsye dhe thonë shiko, erdhët me vonesë, të sqarohemi, të t'ju pyesim etj. etj. Se sa të mos japin fare përgjigje. Mungesa e transparencës nga ndonjëherë ngjansi edhe mungesë llogaridhënie. Në fakt më një herë sa po Me njëherë sa po ne kërkuam pra ta bënim publike këtë gjë, ndodhi pra edhe futja jo, ne ju ishim live pra dhe ju e pat, ishte në mënyrë transparente çdo gjë. Unë nuk kam dyshim që ju do futeshit tema, sepse nuk ka asnjë shtrëngim ligjor, asnjë parashikim ligjor, asnjë urdhër që mos futeni. Thjesht çështja ishte të futeshit përpara se të fillonte numërimi. Kjo është me çfarë sheme sy të lirë atje kanë filluar, përveç vëzhguesve që i shohim, a shet këtë filluar numërimi në për tavolinat që po tregon kamera? Në fakt, Endri, po, janë fletët e votimit të cilat po kalojnë tek kamerat e vendosura mbi tavolinë, të cilat tregojnë pra se kanë nisur të pak të në fillimi i procesit të numërimit, por pa prezencën e medjave. Ndërkohë që në shëndrat e tjera të numërimit të votave, media është futur edhe më herët, pra se sa... Ema, tani u futët dhe historia pse nuk u futët i përket vetëm 2 minutave më parë. Sa tavolina she? Unë shoh këtu 1, 2, 3, 4, 5. 5 tavolina janë gjithsej numërimi? Po, Endri, janë 5 tavolina numërimi, të pak të në majsa ne pëshoj me sy të lirë, dhe janë me nga 2 pra personat të cilët ndodhen në se cilën prej tavolinave. Pra, 10 në total, le të themi, të cilët bëjnë pra numërimin e votave. Kam përshtypjen se nuk duhet jenë me 2, duhet jenë me nga 4 persona për tavolin, ose të pak të njëra shoh minimalisht 3 nga sa më lejon këndi kamrës. Kështu që saktësohet pak të... Në fakt, Endri, nga Po, pa tjetër, nga që ishte edhe vështirësia në të futur vonesa tona dhe është edhe pak e vështirë për ne sa të shohim për se që përndohë, të tavolina e parë, sa të ambientohemi, le të themi, pra me... Pa mera, kema, është, do kemi gjithë natën për të raportuar edhe madje edhe rezultate konkrete, po shohë të tavolina e parë janë 4 numërues, edhe praktika e do që t'jenë 4. Tavolina e parë, i them kësaj ku kamera është ma afer, dhe shohë pra 4 persona të ullur në tavolin. Edhe më tutje nëse këndi kamerës më lejon të shikoja më shumë se sa 2. Me gjitha të është standart për të qenë 4. 4 janë. Janë 5 tavolina sepse dalohen nga ekranet ku kalojnë votat. Në momentin e parë që do të kesh pra një rezultat konkret, sepse duke numëruar paralelisht 5 tavolina, 4 numërus për tavolin, pritet të kemi rezultat. Ti dhe pozicionohu me kamerën tënde dhe kërko lidhjen për të raportuar rezultat konkret.